Ka pak ditë që ka nisur puna për rehabilitimin e një prej rrugëve kryesore brenda territorit të portit të Durrësit. Bëhet fjalë për segmentin rrugor nga hyrja numër 2 deri tek terminali i tregeteve. Është ky një investim për të cilin autoriteti portual ka akorduar një financim prej afro 11.2 milion lekësh. Në anë e drejtorisë së zhvillimit pranë autoritetit portual të Durrësit bëhet e ditur se sipas kontratës, punimet janë parashikuar të përfundojnë në harkun kohor të 90 ditëve. Ky segment rrugor që ka nisur tashmë rehabilitimin ka një gjatësi prej 800 metrash me gjerësi 9 metra. Puna ka nisur me gërryerjen e plotë të asfaltit ekzistues për të vijuar më pas me prishjen e shtresave dhe strukturave të betonit në një sipërfaqe prej 7200 metra katror. Pas këtij procesi, rruga do të shtrohet me beton, si edhe asfaltobeton me trashësi 5 cm. Burimet portuale bëjnë me dije se punimet në këtë rrugë nuk do të bllokojnë qarkullimin e automjeteve në këtë segment të rëndësishëm rrugor portual. Ato do të kryhen paralelisht me qarkullimin e automjeteve të gjitha llojeve dhe për të garantuar një qarkullim sa më normal, ky proces do të monitorohet dhe drejtohet nga forca e sigurisë. Përgjatë vitit 2015 në portin e Durrësit janë parashikuar të kryhen një sër investimesh, ku vetëm për përmirësimin e infrastrukturës portuale civile është parashikuar një fond investimi i përgjithshëm prej 157 milion lekësh.